Ndonse i privatizuar dhe i transformuar në shoqëri aksionare, klubi i futbollit Ferizaj po vazhdon të ketë telashe financiare. To të fundit, nëse nuk zgjidhen, ekziston mundësia e bojkotit nga ana e lojtarëve dhe stafit teknik, shtu se pak është paralajmëruar nga faqja zyrtare e klubit. Shka janë bërë vonesat e pagave për të cilat zyrtarët e klubit kanë thënë sot se ky problem pritet të zgjidhet shumë shpejt nga se bëhet fjalë për aspekte teknike të transferit të mjeteve në xhirollogarinë e klubit. Kështu ka bërë të ditur sot njëri nga aksionarët e klubit Mustafa Granica, i cili në shpjegimet që ka dhënë ka thënë se lojtarët kanë drejt, por qefaj si pas ti umbetet privatizuesve të cëtë nuk e kanë kryer obligimin financiar si shta në munges të gjirologaris. Ma dje u ka bërë apel lojtarve që të vazhdojnë se ky problem pritet të tejkalohet shumë shpejt. Ju si që dini ne është privatizuar klubi në ku, kemi privatizues vendor dhe anglez apo ndërkombëtar, shqiptarët në këtë rast vendore dhe kanë kryer obligimin mbas statutit të klubit si klub i privatizuar dhe kemi bërë pagesin e mjeteve të cilat ne kemi pasur si obligim. Me ato mjete ne kemi vepruar deri tani, ndërsa anglezët ende nuk e kanë kryer pjesën e participimit të parë si kapital themeltar dhe ata në pritje ka pasur një neglizhencë apo një vonesë në hapjen e llogarisë apo konto numrit të klubit si klub i privatizuar dhe arsyeshmëria anglezëve ka qenë që në mungesë të një konto të re të klubit ne nuk po mundi të transferojmë mjetet. Fatmirësisht pardje, do të thotë para dy ditë ne kemi marrë edhe numrin e llogarisë, pra është hapur llogaria e re në bankën ekonomike për klubin tonë. Ne kemi dërguar gjithë dhënat që transferi të kryhet. Po shpresoj që sot, nesër dhe pas nesër të kryhet edhe transferi i mjeteve nga ana e anglezëve dhe të përmbyllet ajo pjesa obligative e statutit nga ana e dy palëve si privatizues klubit dhe në mënyrë që të veprojmë tutje. Prandaj unë i bëj edhe thirrje edhe futbollistëve të kanë edhe pak durim. Durimi duhet të pritet edhe për pak ditë, dhe mos bëhet veprime të tilla të ngushtme sepse mendoj që ata kanë pasur arsyeshmërinë e vetë për mos transferim të mjeteve, po nga hapja llogarisë tash nuk besoj që do të ketë arsyeshmëri tjetër bazike që do të prolongon të transferimin e mjeteve. Unë besoj që kjo do të ndodhë dhe gjithçka do të jetë pastaj ashtu siç ne kemi. Nëse nuk ndodh ky veprim i privatizuesve, u mbetet aksionarëve vendorë që të veprojnë në bazë të statutit të klubit në zgjidhjen e këtij problemi rënduës. Po, nëse jo, atëherë ne do të mlidhemi si staf vendor, si pjesë e aksionarëve, do të shohim mundësitë çfarë do të bëjmë dhe ato aksione nëse ata në një formë heshtur ose heqin dorë nga klubi, atëherë ne do të veprojmë konform statutit që aksionet e tyre të nxjerrim në shitje. Klubi i futbollit Ferizaj, siç dihet, është privatizuar nga anglezët të cilët edhe mbajnë përqindje më të madhe të aksioneve. Deri më tani nuk e kanë kryer pjesën e tyre të obligimeve. Kjo ka bërë që klubi të mbetet pa financa në kohën kur kampionati vazhdon me ritmin e tij.